Sarah pyetjet janë 13. Mund të ishin 130. Ndajve kërkoj me çdo kusht krijimin e komisionit të drejtën kushtetuese. Sikundër vlerësoj aktin tuaj zonjë, që ngrit e parlamentin për të majt zi për tre qyvetare, për tre nëna, vajza, por gjithashtu theksoj, saj vras serial, ishte një patronazhist i juaj, ishte turpi juaj, ishte një informator i policisë suaj, ishte pra, njeriu që e lirut, e lirut, dhe keni përgjegjësi të madhe për këtë.